Dikur u puthën, tane, faqioni sulet sindit, do thyej t'i vinë, femër antipatike. Mbrëmjen e gjeshme, sindi i përputhen është kthyer pas një deklarate në rrjetet sociale, se dëshironte t'i kërkonte i falje Julit për debatin e vajtë të borshit, produksionit dhe publikut. Mirë po, pasi u rikthye në emision, sindi u vendos për ball Julianit dhe nuk vendosi t'i kërkoj falje, por t'i kërkoj llogari për batutën e tij. Debatin e tyre ka ndjekur dhe ish konkurenti Faqion Kuqari, i cili s'ka duruar dot më gjatë dhe ka dhënë komentin e tij nëpërmjet rrjeteve sociale. Ai ka publikuar një foto të sindit, të cilës i ka vendosur një emoj të madh në fytyrë, teksa shkruan se ajo i duket njeriu më antipatik dhe i vjen të thyej televizorin kur e sheh. Bo, nëse do e thyej TV-n, i vetmi person do të jetë për këtë, shkatërrim nervash. Ndjes të gjithëve se s'doja të reagoja fare, por shumë antipatike, shkruan ai. Ndërkohë, s'ka ende asnjë reagim nga sindi në rrjetet sociale, por Faqioni më vonë e fshiu postimin. Kujtojmë se sindi dhe Faqioni të ftuar në Shiko Kushluan, patën edhe puthje në buzë teksa luanin lojën e letrës, që më sakt Faqioni lëshoi letrën dhe puthi sindin.